Një ditë para manifestimit bërë kombëtar të thirrur nga presidenti i Republikës Ilir Meta përmes një video të publikuar në rrjetin e tij social, riktheu në kujtesë protestat e studentëve që çuan në rrezimin e regjimit diktatorial të Enver Hoxhës. Kreu shtetit thekson se pas 30 vitesh nuk e kishte menduar se do të vinte kjo ditë që sërish qytetarët do të dilin në shesh për të mbrojtur fitoren më të madhe të popullit shqiptar, pluralizmin politik, lirinë dhe demokracinë. Duke ju rikthyer akuzave të tij për grushteti, Meta tha se vetëm dëshkimi i puçisëve dhe paprekshmëria e kushtetutës do të mbrojnë vendin nga instalimi një regjimi tiranik njëpartiak. E hëna për presidentin do të jetë dita kur e gjithë bota demokratike do të dëgjojë thirrjen e shqiptarëve e duam Shqipërinë si gjithë Evropa, e njëjti slogan që shënoi ardhjën e demokracisë në Shqipëri. Me flamën kyqezi e mimoza në duar dhe për të parën herë në historinë e 3 dekadave demokraci në vend, një president thërret një protest kundër atij që i e quan grushteti. Manifestimi do të mbahet në bulevardin Dëshmorët e Kombit pasdite në SH-s, ku fjalën do ta marrin personazhet e jetës publike, vetë kreu i shtetit, i cili në fund do të nënshkruajë një dekret të rëndësishëm për mbajtje të cilit ende nuk është zbuluar. Nga organizatorët është kërkuar vetë përmbajtje dhe jo akte dhune nda institucioneve përgjat bulevardit. 3000 vullnetar janë angazhuar për t'ju përgjigjur çdo incidenti të mundshëm. 3 ditë para protestës, ambasada amerikane në Tiranë i bëri thirrje shtetasve të saj të qëndrojnë larg tubimit, pasi në protestat e kaluara janë regjistruar akte dhune dhe përdorim të gazit lociellës.